Në Kosovë, me qenë i noan 30 vjeqare, është pak vonë. Mendoj në vonë? Unë nuk mendoj. Unë mendoj që mund ka arfë një mbash në kohën e dur, kur unë e kom kërku edhe kur unë e kom dashtë edhe kur unë kom qenë e gatshme me u bonan. Mendoj që prindimin duhet ta fillojnë bash atëherë kur ato e ndjenë që janë të gatshme. Jo vetëm një qëllim, vetëm të bëhem nën. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, faleminderit. Si kaloni? Mirë. Ju kemi prej? Unë jam Adelina, jetoj në Prishtinë. Adelin, punoni? Po, punoj. Çka punoni? Punoj në agjencionin për drejtat e grave, për barazi gjinore. Ti sa kohë punon këtë punë? Që 15 vite. Punë e lodhshme? Jo, është punë shumë interesante. A e donë punën, çepa? Pa tjetër, kom punu edhe punë tjera, që ndoshta ka qenë me ma shumë të ardhuna, po kjo është diçka që ka unë e gjej vetën edhe që ka kom dëshirë me kontribu për gratë kosovare. Të va thonë, të ty nuk qënë pesë shumë një pak, të rgovoj që pas ke pas puna me pak e sa matë mira, mirë po? Jo, asesi, shumë është të rëndësishme puna kur ty të bënë me undje mirë. Kjo puna që jeni të bo, të bënë më një mirë ty? Pa tjetër. Edhe nuk qënë pesë pak e sa? Jo. është shumë e rëndësishme me bo një punë që ty të pëlqen edhe që shkon punë me vullnet. Sa ka njerëz këtu përgjithësi në vendin tonë që dojnë punën? Që kanë vullnet? Ta është qemë realist, punën të jedon shumica njerëzve, jo unë, po shumica njerëzve ty edhe që sa të motivon ajo. Do më tëtë në Kosovë motivim është pak edhe pagesa e punës. Do të tëtë puna që ti e bën dute dhe më u shpërbly për një pagesë. Duke marë parasysh që janë njerëz familjarë, kushtet ekonomike, të vështira, çmimet e larta, gjitha këto janë që ty duhet pak pak më e mirë për me të motivu, me dashtë punën. Sa është problem punëtor të mirë, me motivu këtu? Mendoj që shumë pak. Shumë pak. A kjo shqetësuese? Por realisht duhet jetë. Nuk e din, nuk kam lexuar ai hulumtim. Sa është qetësuese, po duhet jetë. I përmende shumë puna që ki bërë. Po. Sa puna i ki ndruku të rritash? Dhe rritash të marë parasysh që kom fillu me punu prej moshës 17-18 vjetë. Sigurisht kanë qenë në afat shkurte, po kjo është puna e 3 ose 4 të ndoshta. Po është ajo që une e gjej vetën. Cila është ajo eksperienca ma e mirë gjatë tyre puna që ki ndru ti, që ki kalu mas mirë ti? Që kom kalu mas mirë, kjo është. Kjo fundit? Kjo është, po. Ato pun tjera kanë qenë afat shkurte, kanë qenë me paga shumë të mdhaja, po flasë për gjatë luftës dhe pas luftës, po kjo është ajo që ka unë e pëlqej. Momentet ma të lumë të ranjet që keni kaluar, ju përse që jeni dhënë tash? Po, bashkë që ato a që e cekët edhe ju, momentet ma të lumë të rajon ato kur më ka ardhë në jetë fëmiu, i parë që është gjalli, po sigurisht edhe vajza pas disa viteve. Fëmijën e parë gjalli këtë pas? Po, fëmijën e parë gjalli. E kam? Është Eno, 14 vjetë edhe Rea, 8 vjetë. Falem derit shumë. A vërë, të koni, si përjetovët qenërit nënë këtë betet? Realisht, e kom pritë shumë mirë, se në Kosovë, me qenë i noan 30 vjeqare, është pak vonë. Mendoj në vonë? Unë nuk mendoj. Unë mendoj që mund ka arfë një mbash në kohën e dur, kur unë e kom kërku edhe kur unë e kom dashtë edhe kur unë kom qenë e gatshme me u bonan. Kështë që mendoj që jo, nuk është vonë. Është në një kohë shumë ideale kur unë e kom dashtë edhe kom priti jashtë zakonisht shumë. Edhe ju kom përkushtu me maksimumin të matë madhën që e kom pasë. Përkushtimi ma i madhë që ti e kishe po për fëmijën? Përkushtimi, po fëmiu ka nevojë çdo herë për përkushtim. Prej momentit kur po u bëj shprint, pra fëmiu po ish fëmijë për ty, edhe pse nëse ai vet bëhet bab. Unë po mendoj që ashtu, kështu që përkushtimi çdo herë ish i pamjaftueshëm për fëmijë. Nuk më i më thoni i madh ose i vogël, po çdo herë mendoj që duhet më qenë maksimum, sidomos në kushtet ku na sot po i rrisin fëmijët. Në këto kushte ku po jetojmë. Si ju sinë nën? Sa ju duhet? E pas të ardhurat për me një fëmijët, mi apë të cu kushtet? Sa duhet? Tash duhet shumë, po normal në basë mundësive që i ke, ti edhe aq e angazhon fëmijët, sidomos në sport, në kurse,
në shkollë, krejt ato janë që lypim për kushtim, por edhe financiare, edhe kushte financiare. Unë mendoj që fëmijët tim për atë sa kemi mundësi, i përkushtohemi në maksimum edhe unë edhe bashorti. E përmend edhe bashortit. Pikrisht dashamë të pyet, sa ke ndihmën e bashortit për rritjen e fëmijëve? E kam pjesërisht. E kam pjesërisht se të dy jemi të angazhuar me obligime të punës, po e kemi të dytë. Normal, nëna gjithmonë pak më shumë, por asa ka kohë kur është i lirë merret edhe ai me fëmijë. Po thonë edhe ai merret. Po patjetër. E përmendëm më herët moshën. Cila ka qenë mosha adekuate ose ideale për një nën më bë, domethënë në moshë kjo moshë që është, domethënë ajo vet nën. Unë mendoj që mosha ideale, ideale për një nën që don me mri edhe një punë, edhe një karrierë, një shkollim adekuat, edhe një përgatitje psiqike për ajo vetme ndje që është e gatshme nën, mendoj që mosha 30-35 aty dikun, mendoj që është ideale. Mendoj që është e gatshme. Mendoj që është e gatshme. A mendon që në karrierë pak pengon rritja e fëmijës, domethënë është e vërtet, po. Është pengesë? Po, është pengesë. Është pengesë, nuk mund është me u përkushtu 100% edhe në karrierë edhe në rritje të fëmijët. 100% nuk mundesh. Pak palon ose karrierën ose rritjen e fëmijët. A ke lënë diçka në ashtë me ardhin e fëmijëve? Realisht jo, unë tregova që kam qenë plotësisht e pjekur, e kom arrit shkollimin, e kom gjetë një punë që unë kom dasht, edhe pasaj përkushtimi im ka qenë 100% e fëmijëve, sidomos në ato fazat e para jetës, deri sa i ka marrë hapat. Një mesazh për fund, për gjithë nënat, ata pikrisht që kanë fëmijë, që në bënë nëna? Një mesazh ndoshta jo vetëm ato për ato që janë bënë nëna, po më shumë është për ato që dojnë me bënë nëna, me u bë prind. Mendoj që prindimin duhet ta fillojnë bash atëherë kur ato e ndjen që janë të gatshme. Jo vetëm një qëllim, vetëm të bëhem nën, sepse ka aq shumë përkushtim rreth fëmijës, sa që edhe fëmiu vet duhet me ndjen që atë përkushtim të fëmijës. Sipas juve, a duhet përgatitesh para se të bëni nën? Se pa kemi do kemi raste shumë që ndoshta nuk kanë përgatitur në shumë para kohë për me qenë nën. Po, që ajo ke mesajë jam, që pa tjetër duhet pregaditën. Pa tjetër duhet pregaditën, po apo mendon pregaditën të shkojnë në për shkolla, kurse, se shkolla s'kemi, po në për kurse, me lexu ma shumë. Me lexu ma shumë. Pa tjetër. Edhe sot kemi shumë ku mui me marë informata, interneti, librat të ndryshme, në gjutë të ndryshme, por kemi edhe për mes institucioneve, organizatave, kështu që mendoj që sot kemi shumë ma shumë mundësi për me qenë gatshme me u banana. Ndërëma, unë kështë akratësi shumë që përse të bëmi uve. Gjithë mire. Gjithashtu, gjithë do të mire dhe juve. Sukses e punë. Falënderit.